i dollën dokumenta. Kennedy i tha Khrushchevit, nuk preket Shqipëria. Dhe ai i tha që, do të thonë presidenti i Rusisë, i tha i vetëm kise prek, për unë ikë nga Vlora. Marim funde, që. Pra, që në vitin 1962, doktrina Kennedy vazhdon, basi ta shkëpusim Shqipërin nga Moska, do ta çojmë drejt Kinës. Në rast se Kina nuk ka para, jo kam thënë dhe një edhe të tyve kam thënë, hajte për ta thënë prap, në qoftë se Kina nuk ka para, të japim para Kinës, të japim Shqipërisë. Dhe këtu ishën 5 uzinave fabrika që ka u bërë me parat e Kinës, dhe ardhja në pushtet e Beogradit 92-shin, i shkatroj gjitha. Partia që erdhi në 92-shin i shkatroj të tëra. 500, shkatroj 500 uzinave fabrika me parat e Beogradit. Do t'i digjoni, mos e mërzit. Në kje nëzori e, nëzori, besoj se kene digjuar, unë ngrit deputetin në parlamentin e Beograd, dhe tha me 30-20 milion dolar, kemi shkatruar në Shqipëri 500 uzinave fabrika. Nga 92-shit dhe 97-shit.